Mirë se vini në studion e Arenës. Sot në faqen e Facebook është shkruar që klubi ka pasur bojkot. Çfarë ka ndodhur? Ka pas bojkot, lojtarët nuk i kanë marrë pagat, është një vonesë vogël. Ata kanë pas për me marrë pagat prej 1-5, por janë vanuar 2-3 ditë, lojtarët kanë të drejtë. Më sakses sot jemi me datën 8-9. Do të thotë bëhet fjalë vetëm për pagën e muajit të kaluar. Të kaluar. Do të thotë vetëm për këtë vonesë prej 8 ditësh, po thonë se lojtarët kanë vendosur. Kështu e kanë me kontratë kanë prej 1-5. Ne jemi vanuar. Sponsorët kryesorë kanë jashtë vendit për momentin, po besoj që si të kthehen ata do të kryejnë edhe pagat. Pagat e muajit shtator dhe të tjerat janë kryer. Të tjerat janë kryer gjitha. Nuk kemi asnjë obligim ndaj lojtarëve. Atëherë, a jeni të befasuar nga ky veprim e futbollistëve pasi që vonesa prej 8 ditësh është mëse normale në futbollin e Kosovës? Jemi të befasuar, por edhe ata kanë të drejtë, por u çuditëm disa lojtarë që kanë qenë më herët në KFG Gjilan. Si për shembull? Po janë ata lojtarë nga Ferizaj që kanë qenë edhe vitin e kaluar, ata gjitha pagat i kanë marrë dhe kanë ditë, por edhe ata nashtë i kanë të drejtë. A keni diskutuar me lojtarët sot? Po kemi diskutuar me lojtarët, ata kërkojnë pagat. A gjë tjetër pagat. Nuk kanë pranuar daljen stërvitje? Nuk kanë pranuar daljen stërvitje, derisa aty kryen obligimet. Kur kthehen investitorët nga jashtë vendit dhe... Po, këto ditë, besoj, nesër mas nesër kthehen, edhe do të ulim dhe të bisedojmë dhe të japim obligimet. A do të kthehen lojtarët nesër në stërvitje? Nuk e di, nuk e di. Varet... Ju kanë thënë që pa i marë parat nuk kthehen? Pa i marë pagat edhe nuk kthehen në stërvitje. Atëherë, për fatë mirë, në këtë rast të Gjilanit është një pushim këto ditë. Pak më e gjatë është. Dhe ndoshta për këtë pikërisht për këtë shkak nuk po jepni edhe zor. Jo, nuk është zor se stavitët nuk duhet të dështojnë se kemi lojë tash me rëndësi shumë, por ashtu kanë vendosur lojtarët edhe sigurisht keni biseduar për këto edhe me trajnerin Arnor Morino. Po, kemi biseduar me trajnerin, edhe trajneri munduan atë vetën ti bin që të dalin, po ata kanë vendosur. Do të një mendim me ti do të na kryen të punësh pas kamerave për të diskutuar pak për rezultatet e skuadrës. Pas 13 xhirove jeni në vendin e 6 në tabel. Keni pritur më shumë? Po kena prit më shumë. Tu morë në bazë që ekipi kemi, jemi poshtë. Po, kanë diku tjera rrethana që jena në këtë pozitë. Cilat për shembull? Për shembull, jena dëmtu në disa lojë. Cilat ndeshje pretendon për shembull lojën e parë me Treqën i na dëmtu, ku është dënuar edhe referi, i na dëmtu me Prishtinën, i na dëmtu me Llapin, i na dëmtu me Lirinë. Tash gjatë dëmtime na kanë kushtuar me këtë pozitë ku jemi. Të dielën para dy natësh në studion e Arenës ka qenë trajneri Bekim Shëtani, i cili ka dhënë një vlerësim për ekipin e Gjilanit. Do të shohim të regjia do të na tregojë mendimin e tij dhe të kthehemi për ta diskutuar më pas në studio. Edhe Gjilani është një dështim i fuqishëm i madh. Të e pas parasysh se ka të bu gjësej 18 pikë që shumë pak, të e pas parasysh grupin e shumë të madh edhe lojtarve. Gjilani, do më thonë, është dështim të Gjilani, se Gjilani ka ekip shkëllqyshëm. Gjilani ka një ekip shkëllqyshëm, ka në mesin e vetë lojtar, të them shkëllqyshëm, e ka një grup shumë më gjenë, e ka një grup lojtarve që e ka ru në vitin e që ka qenë në vitin e kaluar, ju kanë bashkan gjithë lojtarë shumë eksperiencë dhe lojtarë shumë shpejt. Do më thonë, Gjilani ka qenë për titull. Se i vlerësoni këto deklaratë? Po deklaratën e Shëtanit e vlerësoj në atë aspektin që ne kemi një ekip mirë, është e vërtet që kemi ekipën e mirë e kena rujt bazën, por Shëtani nuk e dinë sajnë a dëmtu na. Ajo do është të dorë të cekë edhe këtë sajnë, sa o dëmtu Gjilani, edhe do të kështë e folë ndryshe, po ai e ka këshyve si përfaqe në bazë të ekipës që kemi, ne duhet jemi më nalë, e dhjetë, po në bazë që e nësajnë atë dëmtu, nuk ka në Kosovë asë një ekip që është super ekip që mund, nëse dëmtuot pak ta mund një ekip tjetër, edhe pra të arsye, na jemi ku jemi këto. Jeni tash, si që thash, në vendin e gjarës, cilë është objektivi Gjilanit në këtë pjesë të kombinatit? Duke qenë në vendin e 6, larg pozitave të para, me gjithë se nuk e ndojnë në distancë. Objektivit këtë Gjilanit ka qenë edhe për fillimit tabela në pozitat e para, dikun. I vendit parë dhe në të 4, të 5, edhe besoj që edhe kupon do ta njëkim dhe në fund. Do të jeni brenda objektivave. Brenda objektivave.
Diçka për fund, jeni veshmand që nuk arritet marrëveshje me gjermanët që erdhën në fillim të edicionit? Nuk jena veshmand se nuk na pajtu, me ta nuk ka qenë... Për çfarë syje, tashmë ata janë te Keku, klubi Kekut? Po si na mujtë marrit marrëveshje, është gjatë të klasën tash për gjermanë. Kemi pas bisedime shumë, ta por nuk keni... Dhe gjithatë është një tematikë që lidhet pasi që problemet financiare në base po të kishin qenë atë nuk do të ekzistoni sot? Nuk është ashtu, nuk është. Gjermanë nuk kanë bëjmë një razgjë, ka qenë vetëm një diskutim një me ta, nuk e mujtë më marrë vesh. Një mesazh për tifozët e klubit cilët janë të revoltuar pas këtij gjendjes fundit. Ishe isha në Facebook gjitha komentet të revoltuar me kryesinë e klubit për kështë. Po tifozët kanë të drejtë dhe tifozët se edhe janë pjesë e klubit edhe janë tifozët mrekullueshëm, por besoj që na do t'i gëzojmë tani. Faleminderit shumë që ishit sonte në studion e Arenës. Dhe.